Janë 500 metër rrugë të cilat torturojnë çdo ditë 500 familje të fshatit Dragoç në njësinë administrative të post-tribës. Shqetësimi më I madh për ta është dërgimi I fëmijëve në shkollë, veçanërisht në ditët me shi. Banorët kërkojnë nga institucionet vendore dhe ato qendrore që të ndërhyjnë për rikonstruksionin e rrugës. Është një ankth I cili lidh banorët me pjesën tjetër të njësisë, por edhe me qytetin e Shkodrës. 30 vjet janë ai këtë gjendje. Na taksat që na ka thonë shteti, taksat I paguajnë. Dikush ka dy makina, dikush tri makina, dikush kja rruga është që lidh gjithë katunin, shkon deri në vrak. Guci, vrak, që I lidh kja rrugë. Tu ka edhe njerëz ka invalid me fjallë që kalojnë me karroqë, so e kanë vështirësi me kalu. Kry bashkjakut, gjithve, që kanë dorë me ba këtë punë. 500 metrë mund jenë, afërsisht, 500 metrë rrugë, asë nërqim nuk ka, asë kazana këshu, mbetorinash, asë I gjo. 30 herë kanë orë njërzit, e kanë motë, e kanë qyrë, asë në kanë bon gjonë, prapë se prapë një shu kanë metë si fshatarë. Kërë rrugë është që kalonë tonë katuni në këtë rrugë, deri në... edhe në konflikt bjenë për me shku kënej. Që e fështirë, me qizme, me kalu, të në gojnë, edhe fmit, me I kapë në ka, me që në shkollë. Ashtë një rrugë si me pak zjanë mund bëhet këjtë rahat. Na janë mundu të ashtë 30 vjetë me mirëmojt, por nuk e kanë mundësin. Ashtë e pa kalushme, si do bashkë si kur bjenë shi, duhet me marë fmit, me qadra, me qizme, me qatë kanë mundësi, me që në shkollë. Radio Televizioni Shqiptar ju drejtua njësisë administrative post-trib ku drejtuesi Bledar Brahimata I bëri me dijes ankesat e banorve I ka referuar pranë bashkisë Shkodër dhe pritet që në ditët vijuese të ketë një përgjigje zyrtare ndaj tyre.